Zbardhet dosja 460 faqesh e palës italiane për bandën e trafikut të drogës dhe armëve nga Shqipëria në Itali, e që drejtohej nga Mojsi Habilaj, teksa në të, autoritetet italiane kanë dokumentuar edhe përgjimet e bisedave telefonike mes antarve të bandës. Me datën 6 tetor të vitit 2013, Mojsi Habilaj së bashku me Maridian Sulaj dhe Eneo Sulaj kanë udhëtuar nga Igumenica drejt Brindisit, teksa një pjesë të rrugës e kanë bërë me makinë. Gjatë udhëtimit, koka e grupit, Mojsi Habilaj, ka zhvilluar një bisedë telefonike me vëllain e tij, Florian Habilaj, që ndodhej në Shqipëri. Gjatë bisedës, Florian Habilaj i rrëfen të vëllait se do të takohet në Tiranë me shefin e madh për të diskutuar problemet me të cilat është përballur së fundmi grupi kriminal. A ka një rezultat? Isha në Tiranë, shefi i madh më kërkoi që të më takonte për të folur për situatën. Është çështje ore, mos u dëshpëro, mos u shqetëso. Është çështje ore sa i përket sasive të drogës që do të nisen për në Itali. Më tha atë e kanë bërë në rregull, pse duhet i telefonoj? Shefi i madh e telefonoi atë në celular dhe i tha që nuk duhet të implikohej e ti linde. Ai u përgjigj duke u justifikuar, jo këndej, jo andej. Për sa i përket të tjerave, çfarë ke për të bërë, bëje shpejt. Gjithsesi nuk duhet të shqetësohesh për asgjë, më tha në fund shefi. Ne dhe ju jemi bashkë, ne nuk ju godasim, kush ju ka shqetësuar, kush ka shkatëruar gjithë atë biznes, i thash. Ai më tha shko e mos u shqetëso, dhe të dërgon të fal aty në mënyrë të veçantë. Emri ish ministrit Sajmir Tahiri del në përgjimet e datës 16 dhjetor të vitit 2013 gjatë një bisede mes Mojsi Habilajt dhe Sabaudin Çelaj. Mojsi u thot se Sajmiri në një muaj ka bërë minimumi 5 milion euro. Sabi i thot që të gjitha ato para ai i harxhon në fushatën elektorale, por Mojsi u i thot që ati nuk i mjaftojnë asë 20 milion në një fushatë elektorale. Në përgjimin e datës 2 mars të vitit 2014, mes Habilajt dhe Çelajt përmendet automjeti me targ AA003 GB, me të cilin të dy personat kanë udhëtuar drejt Sicilisë. Tahiri pranoi sot se ka bërë gabime që makinën ua ka shitur kushërinjve. Gjithashtu, emri i Tahirit del edhe në një tjetër bisedë ku Mojsi Habilajt i bën një bilanc të shpenzimeve Sabaudin Çelës. 75.000 janë automatikisht të caktuara, 30.000 gjagjaj, 30.000 duhet ja qoj Sajmirit, bëjnë 60. 15 anija që na duhet pa tjetër, bëjnë 75.000. Plus 100 që janë, 72 atyre në fjerë, 20 arsenit. 170.000 lek heqim dhe këta të shtetit që kemi. Thuhet në dosjen e palës italiane.